Ferrari nxjerr nga loja me rivalin e tij Britanik. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ferrari pret që të rrisë shitjet e tij duke të kaluar edhe parashikimet për fitimet e këtij viti në mbi 71 miliard dollar. Marka italiane ka deklaruar se pothuajse të gjitha modelet e kësaj makine janë shitur. Fuqizimi I dollarit ka sjell rritje të ardhurave për kompaninë, por Ferrari ka deklaruar se është përballur me kosto më të larta kërkimi dhe zhvillimi. Megjithatë duket se e njëjta gjë nuk po ndodh me kompaninë britanike rivale të Ferrarit. Aston Martin ka deklaruar se zinxhiret e furnizimit po ngadalsojnë për parimin e kompanisë teksa përpasoi edhe parashikimet për marzhin e fitimit brenda ndërmarrjes janë ulur. Që prej vitit 2018 kompania ka pasur probleme të mëdha për sa I përket listimit të aksioneve në tregjet financiare. Vetëm këtë të mërkur aksionet e Aston Martin ranë me rreth 16 në bursat ndërkombëtare. Kompania është përballur me probleme në menaxhimin dhe ristrukturimin e brendshëm.